ja kur rikthehemi më njëherë në studio pas muzikës dhe pas bisedës së parë, do të flasim pikërisht për premierat që do të vinë pikërisht në këtë fundjavë në Teatrin Eksperimental Kujtim Spa i Vogli për fëmijët. Ka nisur shkolla këtë javë, duhet jenë goxha të ngarkuar dhe u duhet që fundjava të trajtuese shplotse. Do të nisë në fakt të fundjavë të prezentohen dy shfaqjet e para, por më pas do të informohemi rrugës si do të keni çdo fundjavë mundësinë të shihni nga afër. Unë mirë do të ndalem për të folur pikërisht për shfaqjen e parë, por jo vetëm, do t'i përmendim të dyja. Prezantoi Donald Sheu, regjisor, mirë se erdhe Donald. Kënaqësi që të kam në studio Diana Nenaj, aktore, mirë se erdhe Diana. Faleminderit. Si dhe Giuliano Brisku, mirë se erdhe Giuliano, kënaqësi që të kam në studio. Gjigandi i madh i mirë, një titull që jep shpresë fëmijëve, flet për një imazh ashtu siç i duhet atyre, që jep forcë. Si do të nisë kjo fundjavë pra me shfaqje të cilat janë menduar të vinë për publikun e vogël, por jo vetëm? Siç e thatë edhe ju, domethënë, që nga emri pak është një paradoks, në fakt gjiganti i madh i mirë, sepse gjigantët janë konsideruar si të këqij gjithmonë, në fakt po gjigandi të frikshëm, por në këtë rast kemi një gjigant i madh të mirë, i cili bën mirë për fëmijët. Bën mirë për fëmijët. Ka efektin pozitiv. Ka efektin pozitiv. Kjo shfaqje do të vinë në fundjavë, pra të shtunën në shpremiera, datë 17, gjigandi i madh i mirë, në orën 10:30 për fëmijët, por kemi edhe një shfaqje tjetër, siç e thatë ju, që do të jetë të dielën. Kjo është Mary Poppins Dëshira Perfekte e regjisorit Endri Çela. Pra, në një farë mënyrë është menduar që kjo fundjavë mos të shtunë nëse nuk është mundësia të dielën të kenë një shfaqje. Por e mira është që këto shfaqje rikthehen fundjavë pas fundjave. Domethënë çdo të shtunë diel në orën 10:30 janë të dyja shfaqjet. Gjiganti i madh i mirë të shtunën dhe të dielën Mary Poppins Dëshira Perfekte në Teatrin Eksperimental. Dhe ne flasim si fillim për gjigantin e madh të mirë, meqense ti je edhe regjisori i kësaj shfaqjeje. Ka mesazhe, besoj, brenda. Qëllimi është që në fund fëmijët përveç se të arktohen dhe të kënaqen, kur të dalin nga dera e teatrit, të fillojnë edhe të mendojnë, apo jo? Çfarë ka në thelb shfaqja që ti ke realizuar? Atëherë dua të përmend edhe bashkëregjisorin tim, sepse unë jam bashkë me një djalë tjetër, Klajdi Zeqa, që kemi punuar bashkë. Atëherë gjiganti i madh i mirë ka dalë edhe në film. Para, domethënë, në korrik doli si film, edhe ka në thelb mirësinë. Mirësinë që gjiganti i madh i mirë i transmeton fëmijës, pra vajzës së vogël Sofi. Sofia gjendet është në një jetimore, edhe gjendet e vetmuar dhe rrëmbehet nga ky gjigant i madh i mirë. Në fillim mendon që do ta haj, çfarë do mbëj, do mgatuaj, po. Mendon të gjitha të botës. Mendon gjitha të këqijat, por në fund do ta kuptojmë që ajo del shumë e kënaqur dhe miqësohet shumë me gjigantin e madh të mirë, sepse ai ka një sekret që ai puhat hëndra fëmijëve. Pra shkon, domethënë, edhe pse shkoi tek Sofia për ta rrëmbyer, ai puhat hëndra fëmijëve që ato të ndrojnë mirë dhe të ngrihen në mëngjes me një ndjesi shumë të mirë nga ëndrat që pan. Por në këtë vend, domethënë, ku ndodhet gjiganti i madh i mirë, ka edhe disa gjigant të tjerë, të cilët natyrisht nuk janë natyrisht ka kudo. Pa të këqij nuk funksionon. Prandaj domethënë është pak a shumë si jeta që edhe ne kemi, domethënë, që kemi të këqij, kemi edhe të mirë, por tek ata të këqijt, siç është gjiganti i madh i mirë, gjendet edhe një gjë pozitive, një gjë, një mirësi, domethënë, që ky ka. Sa ti mendon se është e keqja, ndonjëherë mund na shfaqet e kundërta. Siç mendonte Sofia, domethënë, që ky do të më hajë dhe në të kundërt, në fund pastaj del e kundërta. Bena Sofia? Ja. Ja. Sofia nuk është e tresha. Nuk e kemi sjell Sofin sot. Nuk e kemi sjell. E çon cika. Roli yt e dashur cili është? Në fakt them drejtën, është roli më rrezikuar, pasi shokët e gjigantit më të mirë janë të destinuar për të më ngrënë mua. Jam në rolin mbretëreshe e Anglisë. Pra ti je në aksion gjithkohës. Për t'ia dalë mbrapa. Po thuajse, aksioni është ideja e asaj që si do mundemi ne të shpëtojmë nga rreziku i gjigantëve të këqij, që të mos më hanë dhe mua bashkë me fëmijët e tjerë dhe popullin që rrezikon të hahet nga gjigantët. Kështu që je një lloj misionare në vetvete. Po. Në këtë shfaqje me Sofin, sepse ajo ishte misionarja e parë që mori ndërmend nismën që gjiganti i madh të puhaste një ëndër tek mua dhe që unë shikoja në ëndër çfarë do të ndodhte. Që gjigantët e këqij do të vinin, do të më hanin mua, do të hanin fëmijët dhe kështu dhe unë marr nismën time duke mbështetur si Sofin. Ashtu edhe gjigantin tjetër, që gjigantët e mdej sigurisht jo t'i vrasim, sepse ky do ishte një mesazh shumë i keq pastaj. Po, se duhet menduar shumë mirë se si përcillet mesazhi tek fëmijët. Po, t'i varnim në helikopter dhe t'i fusim në një grop të madhe që të rinin aty. Giuliano, roli yt? Roli im është gjiganti. Gjigandi, ai i cili në anë të... Ti i keqi në momentin e parë dhe i mirë në fund. Në momentin e parë, kur shfaqet e trëm vajzën në fillim, por është ajo që tha kontrapunti i personazhit që ai ndoshta do duket i madh, gjigant, ndoshta edhe shumë i keq në fillim, por është shumë i mirë.
ndoshta duket pak qesharak, sepse i ka vesh të mëdhenj, është i madh, është gigant, por është shumë i dashur me fëmijët. Ndoshta dhe zëri i tij ka një zë vërtet shumë, mbas edhe nga ngatëresat që shprehet gjithmonë, lë gjithmonë për dëshiruar një kënaqësi shumë të mirë të fëmijët, që do ta duan shumë shumë fëmijët. Dhe do të mbetet në mendje për kohë të gjatë. Shumë, shumë. Pra, ke marrë përsipër një rol me përgjegjësi, sepse ti përcjell mesazhet e forta, forma se si e sjell tek ata, nuk është vetëm ai argëtimi dhe buzëqeshja që do të rrëmbesh për momentin, por do të lësh shenjë si gjigandi. Gjigandi në radhë të parë do të krijojë marrëdhënie me Sofinë që ka në rol, por duke parë se edhe publiku do jetë fëmijë të vegjël, ai do të krijojë edhe marrëdhënie me ta. Dhe duhet të jenë të lidhur aq ngushtë saqë si Sofia dhe si publiku të ndjejnë një lloj të dashurisë nga gjigandi si Sofia dhe ashtu si publiku. Pra në një farë mënyre publiku bëhet pjesë apo jo interaktive, dashë pa dashë, sepse janë fëmijët, edhe po të mos doni ju aktorët, vinë fëmijët dhe bëhet pjesë apo jo. Megjithatë, edhe qëllim i rëndësishëm për ju është edhe të rrëmbeni buzëqeshjet, të jepni atyre kënaqësi, shfaqja sa zgjat, Donald? 30 minuta, më shumë? Më shumë se 30 minuta, më shumë se 25 minuta. 25-50 minuta i kapën, pa. Edhe mendoj që do jetë shumë argëtuese, sepse është gjithë kohës me ritëm. Do të ketë edhe disa surpriza tek gjigandet e tjerë, sepse do të përfshihen edhe gjigandet e këqinj, në thonjza që do t'jenë aty. Por gjigandi i madh i mirë i ja rregullon mirë atyre, kështu. Mendimin e mbretëreshës. Mendimin sepse mbretëresha është ajo që domethënë Sofia dhe gjigandi shkojnë për ndihmë tek mbretëresha dhe mbretëresha e zgjidh punën aty. Pavarësisht se gjigandi i madh i mirë ka një kështu nga njerëz, domethënë që nuk i beson të gjithë njerëzve. Ka mendon se vetëm fëmijët janë ata të cilët meritojnë që ta kenë gjithmonë një mik të mirë. Dhe gjigandi pavarësisht prandaj edhe autori ka shprehur që e rrëmben nga një dhomë që ka vetëm fëmijë jetim. Nuk e merr një familje të zakonshme, por rrëmben pikërisht një vend ku jetojnë vetëm fëmijë jetim. Edhe tregon që edhe fëmiu më i vetmuar gjithmonë do ta gjejë një mik. Qoftë edhe një gjigant që duket shumë i madh, por do ta gjejë dashurinë te kudo. Një iniciativë shumë e bukur në fakt, sepse edhe pse të vegjël fëmijët që do të ndjekin shfaqjen, arrin të kuptojnë edhe ndoshta marrëdhënien që duhet të ndërtojnë me kategori të ndryshme apo jo fëmijësh, ndoshta për herë të parë atyre i vjet në vëmendje të qenurit një fëmijë tim, çfarë do të thotë të qenurit i tim. Pra, shumë delikate edhe për ju, për ta realizuar edhe për ta përcjell ashtu siç duhet informacioni, por edhe mesazhin final, apo jo, ju është dashur të punoni me shumë kujdes në artikulim edhe në ato që shpreh. Patjetër, sepse në fillim fare gjithë kjo shfaqje është edukuese. Pra, edukon gjatë gjithë kohës Sofia me gjigandin e madh mirë vën në duke me dialogun e tyre, me batutat e tyre shumë fjalë edukuese. Më thënë, përshkruan njerëzit i thotë që në këtë botë nuk ka shumë njerëz, nuk ka të mirë, i thotë gjigandi Sofis. Edhe del pastaj tek mbretreshat, më thënë, përpiqet të dy përpiqen që të edukojnë publikun. Edhe normal, ato bëhen interaktiv pastaj edhe në disa momente të shfaqjes. Ne madje përfshijmë edhe publikun, edhe fëmijët e vegjël, do të thënë po haten time të ëndrave, unë shfaqe edhe tek publiku, do të thënë edhe fëmijëve të vegjël do t'i afrohem, do t'i lëshoj të mbace që i bën të reagojnë në një farë mënyrë. Sigurisht, ne përfshijmë madje futemi edhe në mes të publikut. Sigur janë publiku. Ta prekin gjigandin e madh të mirë shumë. Është pashmangshme, do të thënë që fëmijët mos të reagojnë sepse shfaqja do të jetë aq interesante, ne na ka ndodhur të luajmë në shfaqje të tjera, dhe është e pamundur që ata mos të shprehin diçka apo në fund shfaqjes mos të duat trokasin, mos bëjnë pjesë të personazheve që luajnë aty. Kjo, domethënë fotot pas shfaqjes janë kështu të jemi mësuar me këtë. Është një gjë shumë e bukur apo jo Dajana, në një mënyrë. Edhe pse ka përgjegjësi sepse duket ndonjëherë sikur është shfaqje për fëmijë dhe duket një gjë më lehtë, unë besoj ka një përgjegjësi për ju aktorët më të mëdha. Ne na ka ndodhur vetë sepse ju jeni aty mund të gjuheni me domate të më kollaj se nga një publik që është i rritur. E kemi marr parasysh, po kemi punuar kaq fort me këtë pjesë që mos ndodh kjo natyrisht. Fëmijët janë shumë impulsivë. Prandaj po them reagojnë në mënyrë të menjëhershme. Nuk e përmbajnë veten, ndryshe nga triturit. Kemi bërë, është vërtet që moderohen, pa. Duhet më shumë kujdes në fakt e shfaqet për fëmi, sepse janë shumë herë më të vëmëndshëm se sa një publik i rritur. Do me thënë, duhet i trajtosh ta mamë si kur ketë bësh, si kur ke një mardhënje me njërës të rritur, sepse i kuptojnë njërës zakonisht. Besoj edhe artikulimi dhe fjallin e memorizojnë, sepse fëmijët kanë aftësin që më pas kur tiki nga shfaqet fillojnë të riprodhojnë batutat që i ngelen në mendje, kështu që duhet menduar mirë si thuen, kur thuen dhe pse thuen. Sidomos të kjo shfaqe do të gjigani, sepse ai ngatëron gjithatë herë fjalët, nuk i thot normalisht, gjithmonë i ndryshon, është pjesë e aktrimit. Edhe fëmijët prandaj do ta memorizojnë kaq shumë mirë, sepse janë fjalë specifike që ai ngatron.
edhe fëmijët do t'i kujtojnë, edhe do qeshin shumë me fjalët që nga ata. Kjo është një taktikë, apo që shfaqja të mbetet në mendje, pse autori e ka menduar vetë këtë gjë dhe që të memorizohet më lehtë. Pse zgjodhe këtë së bashku me kolegun tënd? Këtë autor, pse këtë veprë, pse besoj ti kishe menduar që si dhe një shfaqje po themi për sezon e ri, pse u ndalet tek Gjigante? Atëherë, që në fillim bashkë me kolegun tim menduam të sjellim një gjë që është e re. Kjo në fakt si libër, sepse është një roman në vetvete, ka qenë shumë i botuar shumë më përpara, domethënë që në vitet 80 ka dalë si roman dhe nuk ishte parë, domethënë sidomos në Shqipëri. Ishte mbetur aty në po, një farë mënyrë. Por ishte një çudi e rastit, domethënë sepse që në momentin që unë zgjodha si pjesë, nuk e dija që do bëj edhe film. Edhe unë e kam menduar shumë po, interesante. Shumë unë e kam. Dhe sa ditë ti në Korrik? Në Korrik, në një Korrik doli premiera e filmit edhe unë e kam gjetur që në prill ose në maj diçka e tillë dhe pastaj kur mora vesh që do dilte film. Filmi normal që është gjë tjetër sepse aty mund të natyrisht. Nuk ishte çfarë të merrje filmi ti. Nuk ti si formatin teatër. Filmi ishte shumë, do të thënë gjëra që nuk bën. Realizuar bukur? Perfekt. Shumë Spielbergu që i kishte bërë ishte perfekt. Edhe marrëdhënia midis Sofis dhe Gigantit ishte shumë e bukur. Morën edhe... ndonjë gjë, ndryshon ndonjë gjë pas për filmin? Jo, nuk nuk ishte ndonjë indikacion nuk, që të vlente. Sepse në teatr nuk mund të sjellësh filmin, nuk është është e pamundur. Ashtu se kurse dhe filmi me librin janë shumë larg pavarësisht se flasen. Pavarësisht se marrëdhënia me Sofin dhe Gigantin pak a shumë do jetë e njëjtë, sepse si në film, si në teatr duhet të jetë ndjesia e njëjtë. Duhet reflektuar në këtë lloj forme. Por edhe është një film, është më fal, një teatr edukues. Siç e thashë më përpara, edukon fëmijët për marrëdhënien që duhet të kenë me më të rriturit. Që mos trëmben nga një më i rritur, sepse mund të mësojnë shumë nga ai. Edhe nëse ai e zëmon shik keq, prapë tek ai fshihen shumë të mira që në fund e Sofia e Vërejsh, ai është shumë i mirë. Pra i bëjmë fëmijët që ta shohin individin, botën për rreth më pozitivisht, apo jo? Të mos rriten atë frymën që çdo gjë ta shohin me frikë dhe negative. Besoj e ndjen edhe gjatë interpretimit, apo jo, Dejan? Është një frymë që reflektohet. Sigurisht duhet të jetë një çik aventura, duhet të jetë një çik ai misioni i rrezikshëm, fal, sepse nëse nuk janë këto të dyja, nuk nxirret pastaj edhe në një mënyrë argëtuese ai mesazh pozitiv që duam të sjellin tek fëmijët. Kështu që duhet të jenë të ndërthurura të dyja palët. Është bukur të luash për fëmijët, tashmë e kalim në planin personal. Besoj aspirata e çdo aktori është të luajë gjithçka, mundësisht nga shfaqjet më të realizuara me role vërtet të mëdha, por çfarë do thotë të luash për fëmijët? Çfarë ndjesie është për ty si aktore në këtë rast? Në fakt është një ndjesi shumë e bukur. Unë kam provuar, kam bërë dhe një shfaqje në teatrin eksperimental, ka qenë një shfaqje për adoleshentë dhe për të rritur. Po, ndjesia dhe kënaqësia që marrë në përfundim të shfaqjes, sado e lodhshme të jetë, se ka rezultuar në fakt që shfaqjet për fëmijë kanë qenë shumë herë më të lodhshme, duke menduar këtë kujdesin që duhet bëjmë për të interpretuar, të për të folurin e tjerë e tjerë, dhe kënaqësia që marrë, do me thënë, është shumë e madhe. Argëtojsh dhe vetë, futesh në atë botën e munguar të fëmijërisë. Unë jam shumë pjesë e fëmijëve, i dua shumë, i kuptoj shumë, bëhem dhe vetë fëmijë ndonjëherë. Po sa mirë shfrytëzon rastin. E shfrytëzoj më së miri, më kam gjetur veten aty. Për ti Giuliano, e sa ta herë që luan apo era? Pasur rastin edhe një herë tjetër të luaj një shfaqje për fëmijë. Vërtet është vërtet që harxhon shumë energji. Do të futesh në atë botën e tyre dhe të krijosh atë energji që duan ata. Është vërtet që haron çdo gjë rreth e për qark, futesh në botën e fëmijëve, ti bësh ata të ndjen lumtur dhe mendoj që nuk ka gjë më të bukur në botë se sa të bësh fëmijë të buzëqesh. Po sepse ne her pas here kërkojmë atë botën fëminore, themi ah si ka ikur edhe sikur të ishim dhe një herë fëmijë, ju keni fatin që ti riktheheni në pak minuta. Por është një shije e bukur edhe që t'jep një tjetër optimizëm. Për të gjitha grup mosha Donald, ka ndoshta një target që referohet më tepër? Pak a shumë është për fëmijë, por që mendoj që edhe prindrit edhe gjyshit mund ta shohin, nuk është asgjë. Është ajo motoja, fëmijë merrni prindrit me vete. Fëmijë sillni prindin në teatr. Se është shumë e bukur kjo, është ndryshuar. Është shumë e gjetur nga teatri, fëmijë sillni prindrit, është shumë e bukur. Dhe duan apo s'duan do të jenë prindrit dhe gjyshit aty, kështu që të gjithë kanë mundësi që të përjetojnë këtë atmosferën fëmijore. Megjithatë, besoj se sezoni tashmë është i gjatë. Ju do ta nisni me këtë shfaqje. Për ty, e sa ta shfaqje për fëmijë është apo është si regjisor është e para? E para si regjisor. Po pastaj për si aktor kam bërë edhe disa shfaqje të tjera, por si regjisor është e para në teatrin eksperiment. Ishte një hap i nevojshëm tani, pasi kishe provuar. Ishte një hap i nevojshëm, por që është një hap i vështirë për tu hedhur sepse është puna ime e parë dhe emocionet janë normalisht. Natyrisht.
me më tepër përgjegjësi se të qëndrurit aktor si ishe. Se ti tani ishe të dyja rolet, e ke provuar të qëndrurit aktor, tani edhe regjisor. Është diçka më e thjeshtë jesh aktor. Vërtet, ëh? Shumë më e thjeshtë jesh aktor. Sepse thjesht bën atë rolin tënd, nuk merresh as me gjërat e jashtme, nuk do t'ja dish fare kurse ti je regjisor do merresh me të gjitha, me këngët, muzikat, u bë dekori, nuk u bë dekori, erdhën kostumet, nuk erdhën. Dhe ja prekë një pikë shumë interesante ku duhet të ndalesha, skenografia natyrisht është pikë shumë e fortë kur bëhet fjalë për shfaqjet në tërësi, por kryesisht për shfaqjet e fëmijëve. Besoj edhe për këto keni punuar fort, skenografinë, imazhet si do të përcjellen. Skenografia keni bashkëpunëtor të cilët ju kanë ndihmuar. Skenografia është e bërë nga Beqo Nane, që është teatri eksperimental dhe kostumografia nga Sofi Kara. Por dua të theksoj pak atë kostumografinë, fal, sepse që nga Sofi për Sofi. Po Sofi ka punuar me kujdes, ka punuar me kujdes Sofia për Sofin. Por te kostumografia ka një gjë shumë të bukur tek pjesa e gjigantëve, që Sofia ka punuar shumë mirë në fakt. Është pak, nuk po e zbuloj se si do t'jenë gjigantë. Një gjigantë i konceptuar si pas jush, më tepër si pas autorit, i ngjashëm atë të filmit. Si pas kostumografës. Pra, është një koncept që i këndashëm asë në ndryshë. Ajo i ka konceptuar, po, është komplet ndryshë edhe nga filmi edhe nga autorit, po ka shumë. Por edhe skenografia ka një shumë e rëndësishme në fakt. Sepse edhe aktorit lëvizin gjatë gjithë kohës. Në pra të skenografi, ka kuba, lëvizin, është shpia dhe s'jel imajin kërësor. Pra, duhet jetë praktike në mënyrë që të favorizoj aktorët, por në një farë mënyrët për cili edhe mesajin kërësor. Edhe bukur, se është hapi parë, në pamja e parë. Kur hapet perdja, është impakti parë për fëmijët. Naturisht, atë shojnë, atë parët. Knaqën me skenografin dhe pasaj presin që të ndodhin gjërat e tjera. Edhe muzika është një faktor shumë i rëndësishëm. Tek muzika kemi përshtatur pak filmin, sepse kam menduar që muzikat e filmit janë shumë të bukura, janë perfekte, do të thënë. Të gjitha, do të thënë, muzikat janë të luajtur në orkestër. Me orkestër simfonike dhe është shumë e bukur. Pra ka një lloj gjallërie. Po. Ka muzika shumë të bukur. Kështu që çdo gjë është shkruar me shumë dashuri dhe me shumë detaj. Besoj se jemi gati. Natyrisht tashmë pak ditë kanë mbetur deri në premierë me datë 17 ditën e shtunë dhe sigurisht ti ke qenë në kujdesshëm bashkë me kolegun tënd regjisor edhe për zgjedhjen e aktorëve. Edhe ky është një moment shumë i rëndësishëm. I referohesh më tepër ke dashur të shohësh se kush i përshtat më tepër roleve apo kolegët e tu që ti e di që mund ta marrin këtë rol dhe mund ta bëjnë shumë mirë. Është një dilemë shumë e madhe për regjisorin në ky moment. Është tek të dyja domosdoshmë. Unë e di që edhe Giuliano edhe Diana i përshtateshin atyre roleve. Ju keni bashkëpunuar edhe më parë një jeshik? Ne kemi qenë një kurs. Mirë, jeni rritur bashkë profesionalisht domethënë. Kemi 3 vjet që jemi për regjitë teatrit të tre. Edhe unë i di domethënë edhe të mira që ka Giuliano dhe të Dianës, e di që ja di dhe të këshijat, po që këtu nuk hynë të këshijat. Jo, nuk do të themi, sot. Nuk nga blejë, sot. Giuliano është edhe i gjatë, normal, dhe i përshtati shumë mirë. E kishtë avantajë në gjithë, e kishtë një kartë. Pa parë gjë tjetër, më thënë, e sigur të ashije pa e njohur, a i është i gjatë edhe i përshtatet direkt. Edhe Diana po ashtu. E pas kam fituar roli vetëm në gjatësia. Nga gjatësia shikon? Ja, po, në 3 vjetë, ja di edhe vlera që dy dhe pa tjetër. Edhe karakteristika, naturisht, sepse në fundit është mirë që të kryohet një atmosfere mirë. Edhe gjatë punës, ju është dashur besoj gati një muaj, ndodhë zakonisht me shfaqe, apo jo? Që në dhe më thënë në fillim të shtatorit, ose në fund gushtit kemi filluar me provat. Po, bra, sepse kërkon kohë. Për fëmijët kërkon pak më pak kohë, sepse. Pushuat këtë vertë pak, të nishit me energji të reja. Kishim, po. Morëm energjit për fëmijët, tani. Do të reflektoni pikërisht më të mirët në shfaqen që do të vijë gjatë fundjavës. Edhe unë vërtet uroj që të mbushet plot sala, jam e bindur në fakt. Ka ndryshuar kultura, po themi, e të ardhur në teatr, ma dje, po të mos planifikosh bileta shpesher. Nuk kam. Ne që kemi fëmijë, kemi mësuar mjaft mirë që ka një fluks të madh. Zakonisht në premier, ne jemi detyruar që të japim dy shfaqe. Sepse ka fluks shumë të madhe dhe qëndron, disa fëmi qëndrojnë për shfaqen e dy. E nuk mund të zhvenjeni duke e pritur aty. Mi gjitha të, kjo është një lloj suksesi, është në fillim që të ketë vëmendje të madhe. Ajo është kryesori. Dhe besoj, edhe pse ju merë shumë energji, të bëni shfaqe pas shfaqe, apo jo? Është kënaqësi. Po sa për start duhet. Uroj shumë sukses. Faleminderit. Edhe uroj që giganti i madhi mirë, në një farë mënyre të kthehet kështu në lajtmotiv, në personazh shumë të dashur. Për të gjithë fëmijët, nëse nuk mundeni këtë të shtunë, mos harroni, tashmë çdo fundjavë në orën 10:30. Do të jetë në teatrin eksperimental Kujtim Spa i Vogli,
për të gjitha dhuruesit e vegjël që do të shkojnë aty me gjyshet, gjyshrat dhe sigurisht edhe me prindrit. Edhe të dielën padyshim. Edhe të dielën që do të jetë Mary Poppins. Mary Poppins. Dëshira perfekte. Do ta flasim dhe Mary Poppins në ditët në vazhdim për ta promovuar siç duhet edhe për të pasuruar edhe për publikun le të themi programin që ofrohet. Ne shkëputemi për pak publicitet, sigurisht pak muzikë dhe rikthehemi me të tjera diskutime.